Dundurwar Sonia de Soterin. Bergati tusum sheculi Cypria istenen sundimin communis. Ciot poc mori funtri yet yet me par, me cisse distanza cohore me sot de communismit arin ni generat it de ter de sum Cyptar, can lindur pas fundit et dictatures, eata nucilid as ni per voi personale mecute epoc, e calura communiste ende rendon invendin. Cypria nuc perbendonie per iascimnec de tretim, ne percissi dictatura communiste, giat in cata decada, ne ato vende, ce nuc ishin pies e pascimit sovietic, mis republicae sovietice, per iascimi vetem diam tre vendet baltice, de cila tune sunt imin sovietic, ne viti nimint ne cint duzet de percismon, se pacudere in funte pascimi sovietic, nga nimine cint duzet e pesa. Crahasuar me Polonin, Hungarin, Czechoslovakin de Germanin lindore, ne filim de dictatures communiste, Cypria ishte nisho tri post Osmane, me nishte de ri de te prisht. Cio len, cishastu, ne krahasimin rajonal me fcinet communiste si Serbia, si zona centrore e Jugoslavis, Bulgaria, ose Rumania. Der cis Cato stete untrushuan felsishtka communismi, pavarsisht ne se ata ne filim de sundimin communist kishin, apo jo, ni nivel de l'art industrialisimi, institutiones stetrore, arsimi, communicimi, de differenzimi, sociror. Nu cas ni stet ish communist ne Evrop, ce nuc ban rentra schimin e cater decadeve de dictatures. Pse est custu? Communiste donin de revolutionari sonin sociorin, de ne menuren et ture ata ju aritum cusae. Dolen elita de rea, cioè ja detiroin cisca partise dictatures. Ucreua nieriu iri, i propaganduar, sigurist, i trusem, ca si e desironte ato partia, por sini product i chart in i dictature de caracterisuar nga mungesat de frica. De citha dictatura patan fasa totalitare, de cilat communistet ne permiet terrori te hapur iben niere sitten en struar. Ne ni faste me vonch me ata munden de bönin ede pa terrorin, mi aftonte dia frica se terrori munt de xei. Industrialisimi de urbanisimi, politica cetrore de lindie se femieve de ato cinore, identitetet national communiste, jam der elementat felpsore de dictaturave, astu sicur ede mobilisimi massiv, de entusiasmi itetiruar. Ne practic vestirsen beti dicganga idealet fisniket, paces, chimichotror et cier. Corruptioni de cinismi caracterisoin fasen post-terroriste ne shum vende. Partia rane uidi me denunstruarit me partim ne permiet shum concessioneve de adaptimeve de vocla. Shumica populsise pra noi systemin, veceneris ne shtetet communiste de Balkanit, kiste shum pak hapsir per dissident. Sia jo, ce ishte formua prei fundi de viteve stafiet ne Germanin lindore, Hungari, Poloni, ose Czechoslovaki. Vetem ne vien te trasha munda te schizo ectu quadren prenda te cilit munter percigiet pyetiam ion ret gendiose studime vete communism te Cypris. Ubeu e chart se craha simite contexti jam te rensisme. Du metoda ce nuc munte meren site mircena ne rastin e historis Cyptare. Pra ne per pice mi te cuptoin se si hulum toet de mendoet bi communismi Cyptar Tukamar, cithmon per asush e descemboi de vendeve de tiera post-comuniste. Le te filome disa vescime de per cithme. Comunisme Cyptare stulum tua relativi stobet, jo vetem ne crahasime pascimin sovietic de Evropen lindore centrore, por ede me Bulgarin ose Rumanin. Numri i monografime themelore ce basoan ne burime archivore, de perdorin metoda, de teori moderne per te traituar pyetie pas de communismi Cyptar, munte numroet lehcisht, me gistat e dy duarve.
Schumitza che tura monografive de pacta, nucian scruar ne stipri, por can autor scitar. Potime purimoren car archiva de partis, stetite, scerbime ve secrete existoen, cita stu, vetem, neni form rudimentare. Neni crahasim rajonal, scipria, me cita te, nuc esplotsis e vetme nocte tretim. Ne Macedonine veriut, ne Kosov, de Malinesi, curtimi pi comunismi, espethuese, edeme pac is viluar. Ethexoic tone menur, trete mose bois ciprin, surish, ni ras de vechant, ni vent de vetmuar exotic, vet de exotisuar lechzisch. Rastis cipris, est me pac, specific se samendoet. Astu, si tref cine de sai, cipria, cani elite vogel intellectuale menis cal de l'arte controlli ciocror, depressione per tu per statur. Ni centralissim de fort, de crercimic gensor, ne cruecitet, leatie per sri ne disa pac institutione concretist der tesa. Ni nibeli l'art in johurive megoi, de cilat, cita stu communicoen megoi, por nuc registroon me scrim, me fialt de tiera dietium, ose mendoet se diet, flitet per te, por scruet cum pac. Et per pascetae cetura vendere est, cita stu, se caluara communiste debatoet cruesisne media, spes uniform de scurtuar, de orientuar trait sensationit, sacunist par standarde scensore de casetaresque. Metisse, car siotarist departemente per historin pascohore, ad omeren cruesist vete me tema, ce vlerson politicist, si me pacte resicme, de per te cilat existon ni fare consensusi, decet toian sum pac tema. Si regul hyriane archiva est daluar, ose penguar celimisht, per ni koch de giat, kjovlen veceneris per archiva de scherbimere secrete. Arrenzisme est, cita stu, mungese kertimit, te institutionalisuar paravitit ne 1975. Ne fial de tiera, ne kete stet dictatura communiste crioi ate, ce tani consideroet historii comptare. Nuc existon donie interpretim alternativ paracommunist, ose ni tradit historiographice paracommuniste, ose existon vetem ne per massa modeste, creit drusce nga ne Poloni, Republiken Ceche, Hungari, Rumani, ose Bulgari. Ne cato rethana, hulum timi critic, historis pascohore muntes viloet sum vestir, veceneris nuc muntes viloet, si duet, ne universitete de ne Academine Scienceve, edhe por jo vetëm për shkak të vashkimësis personale me regjimet komuniste. Brenda këtyre vendeve janë kryesisht grupe të vogla, ose intelektual individual që nuk janë vetë historian që përpiqen të fillojnë një debat kritik. Përpjekjet e tyre pothuajse gjithmonë hasin në rezistencën e fortë shpesh të formuluar në mënyrë agresive nga ish nomenklatura komuniste, dhe pasa ardhësit e tyre. Asni, në ka këto shtete, por edhe të tjera si Bulgaria ose Rumania, nuk ka një kultur koherente dhe të tukshme kritike të përkujtimit të komunismit. Shqipëria syrtare përpichet deri me sot ti mendjanoj ose shpërfil kampët burqet komuniste, ishte përgosurit marginalisohen qoqërisht dhe ne kujtesen syrtare. Prandaj nuk është për tu habitur që hulumtimi profesionali komunismit shqiptar bëhet në ratë par jashtë Shqipëris, kryesisht nga intelektuale të rinë të emigruar. Ekspert të jo shqiptar të komunismi shqiptar ka pothuese as pak. Albanologët e pak që punojnë në fushën e historis, i kushtohen temave të tjera. Numri i vogël i specialistëve të jashtëme nuk shkruan do një libër që mund të ketë një tikim të qerë qoqëror në Shqipëri. Arsyet e mungesës e interesimit të historianëve jo shqiptar janë të shumë fishtë, pëngesa tjuksore, pozita periferike e historiste tjuhet shqiptare në universitetet përëndimore, mos interesimi i atyre pak katedrave eksistuese dhe albanologjis për të qasur të kaluarës komuniste, mundësit e pakte të karierës për specialistët të Shqipëris në universitetet përëndimore.
Gustu profili in jocus ve professionist de communisme shiptar est si vion. Intellectual de micruar, ce hulum toen universitetet perendimore me contrat me affatut actuar de pasiguri de made professionale. Ni bas institutionale mette dovet vestir se munteket. Institutione scensore shiptare nuc offroin cature historiane ve perspective per te artmen, potime de tyr nuc vien pothuese aspacre. Historiografia në Shqipri dhe ajo e shqiptareve jashtë Shqipris përfërcojnë shpeshherë typot qëral prekin njera tjetërën. Vim tek një vëshkim i dytë. Hulumtimi ndërkombëtar bi komunizmin punon shumë në formë krahasimore. Në këtë kontekst, historiane që punojnë në Shqipri janë në të vërtetë inexistent. Nga shtetet sovrane të epokës komuniste si pat liqi tërkombëtar, dhe këto nuk përfshin tri republikat ish Jugoslavis, të me thënë Malisi, Kosovë dhe Macedonia dhe Riut, vetëm Shqipëria nuk përfaqësohet në debatin tërkombëtar me institucione shkencore shtetërore. Nëse Shqipëria është do pak e dukshme, kjo është në saj të grupit të vogël të si përmendur të intelektualeve jashtë vendit. Në kontekstin e si përmendur të hulumtimit krahasues të komunismit, pozicioni tyre me qitha të nuk është i lehtë. Kjo, sepse ato rezultate që ata kanë për të ufruar, nuk korespondojnë qithmon me mendimet e teori bisoteruese të hulumtimit të komunismit. Një perceptimi veçant i Shqipëris komuniste ndikon ende tek historian që janë pak ose as pak të njohur me historinë shqiptare, do me thënë shumica ndërmuese. Ideja e një rasti të veçantë, i një zhvillimi anormal në krahasim me sistemet e tjera komuniste, e një rasti eksotik studimor që me së shumëti mund të përdoret si kontrast për të tetuar tipin e regjimeve komuniste të zakonshme, shkurt Korea e Veriut të Evropës. Këtë shumë klishe janë të rehaqme, por ato shpesh së vendsojnë analizën e vërtet. Si tes mund të formulohet, Shqipëria përfratsohet në shumë krahasime në një formë nën komplekse. Por kur Shqipëria integrohet me qithë kompleksitetin e saj në një korniz krahasimi lindin probleme të tjera? Me qëfar krahasohet Shqipëria? Nuk ka krahasim konsekvente sistematik të komunismeve balkanike. Historianët bulgar, rumun dhe post-jugoslav kryesisht punojnë në modele krahasuese dhe zhvilluara nga historian perëndimore. Dhe këto modele bazohen në bashkimin sovjetik ose Evropën lindore qendrore si norm. Këto modele jashtë balkanike plotsohen me pas nga një studim për një rast nga Balkani. Me fjalë të tjera, i qithë Balkani është i nënpërfaqësuar në modele krahasuese, është një shtesë në modele me një normë hapsinore të ndryshme. Kjo vlen edhe për historiografi relativisht të mëdha të Evropës juglindore si ajo rumune. Pyetja sa kuptim kanë modele të tila nuk shtohet pothuajse fare, sepse historiografitë e Ballkanit nuk e bëjnë në mënyrë të qartë këtë. Ato, me sa duket, nuk kanë vetë interes në një korniz krahasuese balkanike dhe preferojnë të jenë eksotike në kontekstin e Evropës lindore qendrore, se sa një prej disa rastesh studimore në një krahasim brenda balkanik. Si një rast studimi Shqipëria komuniste, e cila është hulumtuar pak, vuan veçanërisht në ka ky konstelacion i pyetjes. Sepse ndërsa Shqipëria nuk është aq eksotike në një kontekst balkanik, por mund të krahasohet me shtetet të qoqërit e tjera post-osmane, një krahasim për shembul mes Kavajës dhe Ustinat Labem ose Bialystok, duhet të nënvisoj karakterin oriental eksotik të Shqipëris, me të qithë pasojet për përqisime të nësituara psikologike për enverismin. Por një krahasim me Strugën, me Aleksinac, me Blagojev Krast ose Kalarash, gana tjetër do të nëcirë të Kavajen shumë më pak si një rast të veçantë. Kjo korniz krahasimi në qitha të, si që tha, përdorët rallë. Prandaj mund të formulohet si tesë e më tejshme.
Communismi shqiptar i pakulumtuar mund të kuptohet kryesisht në një sfond krahësues balkanik, si një variant shqiptar i një përpjekje balkanike për diktaturë modernizuese radikale të bazuar në terror në një mjedis post-Osman. Shqipëria do të duhej të krahësohej me ato rajone që kanë qenë Osmane në së gjati, pra me Maqedoninë e Veriut, Kosovën, por edhe me Bulgarinë dhe jo kryesisht me Polonin ose me Gjermanin lindore. Një tek një problemi tret që prek një debat të rëndësishme teorik, ata të totalitarismit. Shumë studiues të komunismi tukët së kanë dhe vështirë të shokin ideologjin dhe spatimin e saj si kriminale. Ata e refusojnë teorin e totalitarismit në kontekstin e diktaturëve komuniste e preferojnë të flasin për socialism shtetëror. Disa madje hulumtojnë seriosisht format të pjesëmarrjes dhe i krahasojnë këto me demokracit liberale. Këtu Shqipëri u ofron atyre që e konsiderojnë teorin e totalitarismit të përshtatshme shumë të dhena, dërsa ata që e hetin poshtë këtë teori vjen nga të dhena nga studimi Shqipëris në siklet. Shembulli shqiptar, por edhe komunismat e tjerë balkanike, gjithashtu hetin poshtë modelin e dy fazeve. Do më thënë, një fazë dominuese autoritare konsensusi, e cilë pas një periud të shkurë të terrori në filim të diktatureve, do të karakterison të në të vërtet këtë periud të shkurë të terrori në të komunismi dë put, me sigurim shoqëror, punësim të plot, pjesëmarrje, furnizim me të mira materiale themelore, me pak fjalë një sistem që ishte ndryshme, por jo më i keq se ai i përrendimi i bazuar në ekonominë e tregut. Me fjalë të tjera, historianë shqiptar shqetësojnë kur ata i referohen më të drejtë karakterit deri në fund totalitar të teorisë dhe praktikës enveriste të sundimit. Por jo vetëm Shqipëria hetë poshtë këtë modelë. Kampe burtimi ka pasur në Shqipëri e në veriste deri në vitet e tjetë, por edhe në Bulgari. Kolektivizmi i poqësis u fuqisua për sri në vitet e djetë në Shqipëri, por edhe në Rumani, në Rumoni. Mungesa ekstreme të ushqimit eksistojnë në Shqipëri si në Rumani. Nacionalismi ksenofob u mobilizua si një burim sundimi në të qitha vendet e Balkanit komuniste në vitet e tjetë. Komunismat balkanike kanë disa të përpashteta dhe Shqipëria është më pak rasti veçant se sa suposohet zakonisht. Kjo vlen edhe për formën e sundimit, do me thënë komunismin patrimonial, sundimi e një rjeti klientelis të pasuar në farefisnim i cili mund të vërejet në Shqipëri, por edhe në Rumuni ose Bulgari. Gjithashtu, fton për të bërë krahasime politika globale Shqipërisë, e cila si që të regojnë rezultatet e para, ishte e orientuar fuqimisht nga ideologjia. Por edhe këtu, ky vend nuk ishte i vetëm, si që të regojnë krahësimi veçanërisht me Jugoslavin dhe Rumanin. Në pjesën e fundit, tashme u të regua se ku qëndrojnë shanset me të mëdha të hulumtimit historik për komunismin shqiptar. Do më thënë, studimi krahësues i kontekstualizuar i sistemit enverist premton përfitimin e një kurrive për tej rastit shqiptar. A je shkëpuq Shqiprin ka shabloni i rastit të veçant. Je fund vashtimësis së vet izolimit të Shqipëris, që gjatëri edhe sot e kësaj ditë në fushën shkencore, pikërisht sidomos në studimet historike shqiptare. Një hulumtim krahësues i kontekstualizuar në mënyrë konsekuente për Shqiprin enveriste ka shumë për të dhenë edhe shumë për të ofruar kërkimeve tërkombëtare të komunismit dhe një qasje e tile të japë të grupit të vogël të studiuesve shqiptare të komunismit atë njohje me të madhe që ata meritojnë. Ju falenderoj.